Në prag të nisjes së muajit të shenjtë Ramazanit, mufti i Shkodrës Imam Muhammed Sytari në predikimin e së premtes në xhamin e Parrucës, u ndal tek rëndësia që ka ky muaj për çdo musliman. Ai kujtoi se për të gjithë muslimanët gjatë këtij muaji, falja apo namazi, ndihma ofruar për të varfrit apo shtrimi i iftarit janë disa nga ritet kryesore që duhet i shoqëroj. E muaji i mëshirës së Allahut erdhi, vëllezër. Prandaj t'ja hapim zemrën Kur'anit, e t'ja hapim zemrën Ramazanit. E t'ja hapim zemrën mesajëve të harmonisë të vllaznisë së shenjtë mesin tonë. E t'ja hapim zemrën njëri tjetrit. E t'ja shtrim dorën e pajtimit njëri tjetrit. Vëllezër, kam dashur të ju them dhe po ju them sot, kushdo që ka pasur një hatërmbetje, anë një përshamje, anë një sherr të vogël, anë një pak knaci nga njëri tjetri, faleni sot për hir të Allahut. Dhe ta nisim muajin e mallëshëm të Ramazanit me zemër të pastër. Ta nisim Ramazanin me rroba të bardha dhe me zemër të bardha për njëri tjetrin. Ta nisim muajin e mallëshëm të Ramazanit pa menduar se i kam hyrë kujt në hak apo nuk i kam kërkuar kujt halallëk. Pa menduar se dikush më ka bërë keq dhe nuk e kam falë. Edhe unë po ju them, të gjithë ata që kanë fol, që kanë shtëpi, që kanë trillu, që më kanë hyrë në hak, ju e kam bërë halal për hir të Allahut. Të gjithë ata që kanë kuptuar një fjalë, një hutbë, të gjithë ata që kanë kuptuar, që kanë kesh kuptuar një mesazh një tjetër dhe kanë folë, kanë shkru, ju e kam bërë halal dhe i kam falë për hir të Allahut. Dhe du me e nis Ramazanin me zemër të bardhë ashtu si e kam këtë rrobën që kam vesh. Në prag të këtij muaji të bekat, na i bekatoj dhe na i gjanoj zemrat me përmendjen e tij dhe na afroj drejt mëshirës së tij të pakufishme. E ta presim Ramazanin me zemër të bardhë, e me pendim të sinqert, e me kthim nga Zoti i gjithësisë, e të lajmë mas shpinën, ashtu sikur se bajmë për çdo namaz, të lajmë këtë botë e problemet e kësaj bote, e shqetësimet e kësaj bote, se mi çdo shqetësim, e mi çdo hall, e mi çdo problem ka një Zot. Muaj Ramazanit konsiderohet nga komunitetin ndërkombëtar musliman si muaj mirësisë dhe dashurisë, si një nga shtyllat e besimit islam. Fillimi i muajit të agjerimit përcaktohet në bazë lëvizjes së hënës, e cila për të gjithë muslimanët në çdo cep të botës përcjell një drejtësi apo një harmonizim për ta kryer sa më të plotë këtë muaj agjerimi, 29 apo 30 ditë. Ramazani është muaj 9 i vitit sipas kalendarit të Hijretit, dhe ajo që e dallon këtë muaj është agjerimi, të cilën e kryejnë të gjithë besimtarët e botës islame.